Në kohën kur gjithë shka është gati për ngritjen e aktakuzave të para nga gjukata speciale për krime lufte që pretendohet të i kënë kryer ish pjestare të uqëkës, do linisma e 23 deputetve për shfuqizimin e ligjit për këtë gjukat. Kryeministri Ramush Sharadina i tha sot se do të zbatoj që vendim që merë ku vendi për gjukaten speciale. Kosova ka qenë edhe mbetet vend që shëmbullor për rëshpetimin e ligjit nacional dhe ndërkëntarë, Këta e kemi dëshmu në kohë të këbësh, në mikë, në Kosovë, në kohë të tribunalit, tages, kohë të agësh, në kohë e ulekshit. Obligimet që ka qeveria e venit ne i zbatojmë, por obligimet i marim nga parlamenti, pa ta kini parashysh. Nëse parlamenti vendosë ndryshe, ne i zbatojmë. Gjithashtu, Kryeministri Haradinaj gjatë ditës për gjukaten speciale foli edhe në mbledhin e kryesise a akës. Tha se gjukata speciale si e til është dëmshme për Kosovën. E rëndonë, një Kosovë plot të lashën, plot probleme, plot zërë, i rëndonë i majhën në tërkëmtarë. Ma shkurë që ti të i të kanë më bëhë dikuna tje në përbot gjukata e Kosovës, trafiku i organëve, krimet e luftës, edhe sa në tjera. Një dit pas tentimit për të shfuqizuar ligjim për gjukaten speciale, komentoj edhe presidenti Jashim Thaci. Kreu i shtetit shkroj në rjetin social Twitter se Kosova mbetet plotësisht e angazhuar për demokraci. Midis spekulimeve është rëndësishme që të gjithë të vazhdojnë të jenë të sigurt për të ardhme e Kosovës dhe proceset e saj demokratike. Shqoqëria dhe udhetsia e Kosovës mbetën pëllotësisht të angazhuar për demokraci, sundim të ligjit, pajtim dhe dialog. Reagoj ambasadori Shqibas Greg Delawi në rjetin social Twitter. Një vendim për revokimin e gjukatës speciale do të shënën të një pikë këthej se ljarë kësundimit të ligjit, Evropës dhe shteteve të bashkuara. Kosovë, mos e zgjithë një atë të ardhme për fëmije tuaj. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli për mes një komunikate sot ka sëqaruar publikun për zhvillimet e fundit sa i takon inicimit nga deputetet për shfuqizimin e ligjit për gjukaten speciale. Deputetet e kuvendit e Kosovës janë sovranet të drejtat për gjithësit dhe vendimet e tyre. Në respektim të regulores e kuvendit, iniciativa e 23 deputeteve për të siel një projekt ligjë që shfuqizon ligjim për dhomat e specializuara është shqyrtuar dhe është proceduar për vendimarje, bazuar në regulore e kuvendit i gjithë procesi është zhvilluar konform ligjeve të vendit dhe e politike të se subjekt. Kosova qëndrone pale kundur në përkushtimin e vetë përëndimor, për indekrimin e bashkimit e Europian dhe për raportet e veçanta me shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kuvendi i Kosovës në bazë të regulores dhe kushtetutës nga sot futët në pushim dimror, dherën në javën e tret të muajit janarë. Krejt situatën e kryuar në brëm rrës shfuqizimit e ligjit për specialin, kryetari LDK si sa Mustafa e quajti të ngutshme, thasë se nuk e shojnë as një arsye për shfuqizimin e këti ligji. Dhe do të kundrështojnë gjdo dhe prejmi cili rrezikon vehtësin e shtetit tonë dhe në këthën në kornizat e rezolutës një Gjatë ditës, Kryeministri Ramosh Radina i priti në takim ambasadorët e Shëbas, Britanisë madhe, Francis, e Madhe, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe përfajsuësin e zyre së bëjes në Kosovë, me të cilët bisedoj për qështjën e nismës se 23 deputetve të kuvendit e Kosovës për shfuqizimin e ligjit për dhomate specializuara. Zyra për informim e Kryeministrit bërit e ditur se Kryeministri Haradinaj u ka thënë ambasadorve se qeveria e Kosovës në përputhje me kushtetuten dhe ligjet në fuqi i respekton vendimet e të zgjedurve të popullit. Për fajsuesit në dërkumtar të akredituar në Prishtin e kanë kundështuar fuqishëm iniciative e 23 deputetve për shfuqizimin e ligjit për gjukaten speciale. Dit me parë për fajsuesit organizatës e veteranve të luftës e uqëkës, Kishin dorzuar në kuvend peticionin me rrëth 15.000 në shkrimet të qytetarve, për mes të cilve u kërkua plëtsimi dhe ndryshimi ligjit për gjukaten speciale, por që me pas u paracet si kërkes në kuvend për shfuqizimin e speciales. Kryesia e kuvendit mbrëm kishtë të dështuar dy her për procedimin e shfuqizimit e ligjit për specialen në kuvend, për shkak të mungesës e kuarumit pasi si munguan për fajsusit e lëdëkës dhe të vetëvendosjes.